Herët në mëngjesin e së premtës në nëpërcjellje dhe të njësisë speciale të policisë, Milun Milenković nga burgu i sigurisë së lartë u soll në gjykatën themelore të Prishtinës. I dyshuar për sulmin e 29 majit në Zveçan, Milenković, i njohur me Novkën Lune, ul në bankën e të akuzuarit për të nisur ballafaqimin me drejtësinë, por këtë herë për një tjetër rast. Atë ngarkon Prokuroria Speciale me akuzën për sulm terrorist ndaj zyrave të Komisionit Komunal Zgjedhor në Veri, në bashkryerje me Aleksandr Vllaiqin, Dejan Pantishin dhe Miomir Vakiqin. Në sallën e gjykimit bashkë me mbrojtësin e tij paraqitet edhe ish pjesëtari i policisë së Kosovës, Dejan Pantiq. Në polici kishte shërbyer për shumë vjet edhe Aleksandr Vllaiq, avokati i të cilit kërkoi të shtyhet seanca, gjatë së cilës ishte planifikuar të filloj gjykimi. Miloš Delavec u ankua që e ka pranuar akt akuzën me vonesë, e kërkesa e tij u mbështet edhe nga kolegët avokat, të cilët thanë se prokuroria nuk i ka pajisur me të gjitha shkresat e lëndës. Sa de kemi pranuar akt akuzën, nuk kemi pasur kohë ta ballafaqojmë me të tjera shkresat e lëndës. Edhe pjesa më e madhe e atyre shkresave që i kemi nuk janë të përkthyera në gjuhën serbe. Prokuroria speciale pranon se nuk janë përkthyer të gjitha shkresat për çka pati sqarim. Brenda fatit prej. Pesë dite. Ti kompletojmë edhe përkthimet që s'kemi mujt me avdër zëmbrujtis. Ndërkaq, është e habitshme deklarata kolegut Pantovic, që thot nuk e kam deklaratën e klientit të ti, e që vet ka qenë prezent kure kemi marrë në pytje. Propozimi aprovohet nga gjykata, e cila paraqet një obligim për të dyja palët. Një kërkesë ndryshe nga kolegët e tij e pati avokati Lunës, që ti ndryshohet masa e paraburgimit në arrest shtëpiak, duke ofruar edhe dorëzani në shumën prej 30.000 eurosh, por ai u udhëzua që gjykatës ti drejtohet me shkrim. Nuk ekziston rreziku që Luna të arratiset as ta përsërisë veprën penale, sepse asnjëherë s'e ka kryer atë. Në sy të mediave, për shkak të situatës politike, ai paraqitet si rrezikshëm, por në Mitrovicë e njohim të gjithë si sportist. Milenković, i cili dyshohet se është një nga udhëhecit e mbrojtjes civile, u arrestua në qershor të 2023-s në ndyshimet për organizimin e sulmeve ndaj pjesëtarëve të KFOR-it dhe të policisë së Kosovës në Zveçan. Reagimet të dhunshme të banorve lokal në pjesën veriore përveç arrestimit të tij, kishte nxitur edhe arrestimi Dejan Pantiqit në dhjetor të 2022-s. Pantiqi akuzohet se bashkë me Lunën dhe dy të tjerët organizuan sulmin ndaj zyrave të KKZ-s në Mitrovicë të Veriut, duke shkatruar ato sipas akt akuzës me qëllimin të friksimit të popullatës dhe duke ndikuar në pamundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve lokale në komunat veriore.